ne i thojmë pështjellaku, që mbante atër, me atë mi ka fshi gjurmat e lotve. Unë kisha qajtë ndoshta rrugës, ishte vapë e madhe dhe kishin me të gjurmat. Dhe ajo mi ka fshi dhe thot, qka ka ndodhë? Thëmë, jo mdjerësit vetëm. Dhe ajo dita ishte ajo ishte D-Day, unë këtë bisede bona me gjyshin tim dhe i thash se unë sot do të eci. Dhe a im lutë, thot... Do t'i nga Kosova? Do t'iku nga Kosova, a im thot se mos mendo, mos nuk po bon mirë po, në fund thot nëse është bindja jote, kjo ecë, se askush nuk mund me të ndalë, unë ty të ndihmoj me atë që ka mund të ndihmoj, me mjete, me shumë pak mjete, që keshte aj dhe mirë po më rekomandoj ku të shkoj, të ku shkoj dhe në emrin e ti të huazoj mjete. Pra nuk kishe të holla për të blerë biletën që të shkoj. Nuk isha lek. Dhe gjyshi ju dha një pjesë të kursimeve ti dhe hyri mik të këtë tjerë që të jepnin lek. Dhe një pjesë më tha shko të aj, thuj që unë të kom dërgu edhe të aj tjetri dhe kështu të dy fshi aty unë kom huazu ato mjete dhe... Me sa të ardhura unise? Unë besoj, sot është vështirë për mu ta konvertoj atë, ishin dinar ato mjete, por mundëm me kostën e biletës që është sot, unë bleva një bilet njëjtën ditë, ora 22, unë nisa nga Fush Kosova, atë ditë ju më nisë. Në 10 të natës, pra në mëgjes ju thanë që mos hajde më në shkollë që i varëpër, në darkë unise për Gjermani? Ka ora 10, po. Unë e mëngjesit, mas 12 ore, unë isha në Fush Kosovë, mora trenin dhe edhe arrita në Beograd. Dhe me sa të ardhura mund të kishit në dhe? Tash ju të regoj. Unë aty nuk di si kum dit atër sot, ndoshta do të kisha ma fështirë të bëj këtë. Unë e dija shumë bukur qka të veproj, kum shku në ambasadën Gjermane, që më kujtojt fare mirë ai vend ku ka qenë atë nuk dija është. Unë isha 16 gjymës. 16 vjeç, ikët nga shtëpia vetëm? 16 gjymës. Vetëm me një... Jo të plota 17 vite, po. Po? Dhe me një qantë të vogël, dhe aty kisha vetëm një këmishë dhe disa libra, dhe shkova në ambasadën e Gjermanisë, përktheva diplomën time, prompt, ju thash se duhet sot të bëj këtë, se unë mromi u thëtoj, dhe e bëra vullosën diplomën time, një diplom, se tjetërën unë nuk e kisha marrë ende, se tjetëra ishte e kushzuar me një punë praktike që unë duhet të bëjan me nëzënsit në shkollën normale, por me diplomën e gjimnazit, dhe kom fillu rrugën, njëtën mramje, pa fjetë, dhe në basë 68 orës kom bri në Hamburg. 68 orë udhëtim me tren? Ashtu. E di se... Edhe më thatë, sa të holla kishit me vete paka shumë konvertu? Nëse unë e konvertoj sot një bilet e tilë dhe në klasë ekonomike, mund të kushtoj dikur 160 marka sot, dhe unë ato, kur kom ble biletat... 80-90 euro. Kur kom ble biletat, e di se mu më kanë met 5 marka Gjermane. 5 marka Gjermane? 5 marka Gjermane, dhe ato nuk i 3 euro, aktualisht, po? Nuk i kom hargjua, deri vonë se në një kupe ishte një familje që ata më dhanë edhe me ngronë, edhe më dhanë ujnë. Në tren? Po, në tren, po. Pra hëngre ushqimin e tyre dhe ujnë e tyre dhe i kurseve 5 markat? Edhe unë arrita në Hamburg, gjithmonë duke menduar se, pa ta dërgu një telegram, dajes tim, duke menduar se e ka marrë telegramin është aty dhe aty fillon shpetimi, unë kom rritë ora 2 të natës në Hamburg, nuk e kom gjithë dajen. Daja nuk ishte dalë, që bët me 5 marka 16 vjeç mes natës në Hamburg? Asgjë, unë isha shumë i uritur, dhe sa ajo familje që më dha, ajo kështë ndodhë në Austri, edhe pjesën tjetër nuk isha ngrënë fare, dhe atë natë do të thamë, gjithmonë fati, gjdo kush e ka fatin e vetë. Dhe unë atë natë shkoj në një pizzeri që praktikisht... Që ishte pranë stacionit? Jo, ishte onë tjetër stacionit, tu e posh atë se e mbyllën stacionin për higjen ditore, dhe unë shkoj nga ajo tur me njerës,